Çuğ yıkmış be. Çuğ be yatmış yine. Hızlı buldu. Hey, da şöyle şakam gribe su. Matik ne? Çamur. Mor, çıkakam gue. Çatır. Hadi şakam. Mor, sen se mu pom şte me vjedh, ti po eroje po rre. O morç. A ti çaj që por ti e dhomun. Gjithmonë është marrëzik. Pse ka marrëzik ai?
Pse? Pse vjen ai zoti shtëpis? Xhen. Vet vet. Çka i thon boti këtu? Po punë mora. Çka i thon ti? A, kam më jamojtur mas ndaj. Ai se ti. Jo, jo, jo. Ti nuk shef, ti aty në mrena koçak. Ti kom su dalla verët më mor. Sa të shohim kur ti me vidh kush ka me vidh. A ti ke me hyja unë kam me boroje. E shohim. Shohim na. Hajde. Shohim. Bere kja i ki kryin kësojnë pulis e skarë zoti saj. E më njerë kom arë, se pi kluqi që kom djerë. Kovaç ki mora? Po po dhe se nuk i koha ty me zgjela me morë kovaç, a knus të kuq, a knus lara lara, a gjiri gjink, a për të... A kom me lesh, nuk i vak të aty... E zë? Ani, ej, kërë kom fa knusin. Knusin, kërë kom fa dhe knusin. Me të me gje, që po të dikë të që po lim të dikë të zotit. Maj më knus. Po të shiftofon vot. Kujt? Kovaç kës dhe? Kovaç kësa, po shiftofon kujt i unë. O, zot me kone kom punën. Ne. He. Ja, hek me kryin. E kryta? Te e prejnë, ti e hek pupila të ne e ha. Ja, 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 s'ka ashtu. Majt! S'ka? Majt. Pse qërë s'ka? Pse a kemi bo, qka t'vjetë me do për gjyst? Pa dhe po e kena bo, mirë, mirë, hajde, mirë. Do më thonë, te prejnë unë i pupila të dhe hajnë për gjyst. Qa me bo, dhe shtetë? A kanë sprej mirë? Thikat? Ha? Ej, mas pare du të me këshyrë një hara ka o këse. Zojnë barkë, pula. Se gjëna në prej ashtë. Pula, zojnë barkë? Po dhe? A ki përni me, ha? Po dhe përni me, hajde ma shpejtë se anë të nga... O, trolloni që ko kjeti. O, zot me kone kon punën, a je marrë ti mirë? Ku ka marrë pula, zojnë barkë, ej! A s'ka va? Po vomre, vot du të me andue. A, pa, anë dajri, që s'nuk i di njëri krejta punë. O, zotë, anë me kone kom punë. E. Qyshe kom spre. Jo, pull. Po, një kohë, që të që... Ta kësha pre. A, mos pa përmenë se po më hodë me shiterëm. E bale e kishpre, një gullë. Fak, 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 mishin. Bere be pullën. Po që bre mere pullën, bere pullën, bere pullën. Bjerë pullën, bjerë pullën, kuam pulla. Prrrr, tik, tik, tik. Ku be pulla? Po që tu mërë ke nduqi? Ku që tu? U shpër të cindu që ke unë që tu kërë e dhe unë e mojë që me dorë më së mirë. Zota, unë me kërë një mërë takë, po një pumbe një nuk dite një tonë me bu, që që ka i? Hajde, unë e këmë vilë, po ti e ke rujtë, as trët me nuk e ke di që me bu. Ja, zakt koftë. Ka pa, ty ja zakt koftë. Pullën. Prrrr, tik, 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 tik. Le, le, tash, le, mu, mos, një ka i këtash. Ka shku Kushto se ka prej ka? Shë pat be, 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 bala. E kish ter. Shë ki, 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 ki. Mama kul! Mora se ti pa. Ko kada da, ha, ko la pa. Që e dikon? Jo, dhe është do teshat në telë. Teshat pishofre dhe unë, teshat nuk i hajna. Shuj, është pak. O, era mishe lakën po vjerë. I bëg mërë herë, lëmë marrë dhe unë pak. Kur gjo së pëndi? Po nuk njën se jetë qërë, për që ata nuk njën. E da punë për të janë tyve. Jo, unë e njëta për vete. Po të ndite se ti e zagorë. Hej, a shkojmë i këshyrim kërë kajlonë që të pasërëm? Me nga dikëtu? Po jo vesës nga dikëton. Kaj, okej, po shkojmë, ngom, veç unë e po fali, ti mos fali. Mija, mija. Edhe, mos të shokurin të përpjetë. Pse? Mos të vrejmo që pe këshyrim i mishin. A, sa mirë të ka kujtu je, hajtë me përvojë, qërë? U veç le të buho dhere aty. Qërë, hej, me hy me hy me vjedhë, se tjetë puna, si ta diktojmë pasërëm. Unë hy vjedh, ti hy vjedh,
Unë eroj. S'ka nevojë cili i parë, cili i dytë. Mu s'ka nevojë kërkosh me mrujt. Mirë. S'ka. Shiçi. Mos e kruaj, kruaj. Po hajde, hajde kruaj sa ti pa kruaj. Mos e kruaj sa të ne bien sy. E dikton që ke një koçak. Ku shoh me to? O, oh, mish! Pu, që shë pati imë në kjo burri? A burri, ha? Po. Ba, me bëj, ha, me... Qështë? Bajram. Bala, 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 bala. O, bala! Që është brej? Hajdeni, djema, hajdeni. Ashtë... Mos... Gofë, sa bale këto, male, mu me folë. Ti habite diska, ali, vërtë sa nej, vërtë... Mos folë ti, ti mos orë, se ti pe prish. Kus janë mre këta? Unë e vetë, shuj, dollë, shuj. Kush po ju duhet, djema? A jeti gruja e... Balës? E valla, që 40 vjetë jam gruja e Balës. A, mirë, a... A është këtu? Jo, te mulini ka shku, a i nuk është këtu. A, te mulini... E pse kush jeni ju? Si i keni emrat? A... A? Pse? Po ku vjen ti kalzoj njerit? A, unë jam to, si... E, po se me po folë... Na jena... Tosi edhe Losi. Falë, mos ki pakuj me pi se jemi eshtë. Po, a? O, birë, po uj, si s'ka uj, ka uj. Prit një këtu. Se bre, hajvan pi kalzon kushje? Po, se po një puj ti? Na s'kena ardhë për uj, kena ardhë për mi. Mishin me këshyrë. Po, mishin me këshyrë, po uj, shka për duhet. Shme këshyrë mishin, po. Që që kjur me ujë njëshin, mos... Qire? E, që... Që edhe ujë? Të mundu më pak, ha? Falim e ndere. Halal, halal. Pije pak ujë! A, qa bo? Teko ka vrënë sot. Vrëndë? Mhm. Të kovro, po e këfjellim nësër proma. Ditën e mirë. Ditën e mirë, ditën e mirë. E qëtë i brikin? O, harrojën e qështë të ka njerë. Të rritë njera, falë njera. Me njerë kofsh, hajtë. E pa njësh? I morë qëtë. A herë dhe herë. Kush? Magari, be, magari. Kush, kush? O, magari m'ka ik, magari. Magari? Po. Jo, mëre s'ka ardhë magari, po qëvar magari. E, a u lodhe ti? A? A punove atje të mulini? Ja, be, jo, zblujta. Zblujta, be, hongshin, shtëqshin mi, dreqa e hongshin. O, kur më jena të mullini, po ishin kodbe një 3-4 veta para mu rentu prit, për me blujt. Edhe menua, menua, thash me veti, kush prit be rent qa qgat, ma mirë pelo ma garin prisen ventem, ha? Se shkam qoj dreqi me njonin ati u qela moha bet, po ishte kodbe ma bet se ato grati këshia. Qe? Si t'ja nisi me fol? Ja, toka, jo lavra, jo gruni, jo mullini, jo zagari, jo lepri, jo filoni, jo fisteki, rumedum, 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 guri kni, ram rum, ram rum, ram rum,
Kik nis më nalët. Jo filoni, jo fisiki, jo filoni, jo fisiki, rumedum, rumedum, rumedum. Guri, rong, rong, rong. Jo filoni, jo fisiki, rumedum, rumedum. Dum! Mas një kohë e unë nalë. Shqyqir zotit, unë nalë. Thash ka me mëzonë sabahi. Kryja mu kishte ba daull, na! Po, po. Kur këthejna? Sa është magari? Kishte hik? Qashtu i ngarku me dy thasë për mi shpin, ka hik. Se kam nive për gurit mullinit, se kam ni. Që që ti, kështu sponine jo më prej gurit mullinit. Kusht hiki? Kusht thave t'hiku? Mirbe, kusht a këto shurba, a une a ti. Pa magarim, ma magarim ka hik. A po, dhe po, po, magari, se u habita. O, kam ase kam lip, jam bon dërmak. Se pata të në Albani. E krehëm, e ndreqëm, i ndoj patkoj tri. Dhe thashbe gjunabe me atë samort vjetër. Po ja blejme dhe një samort tri. O, e bënëm kolomoq. Thuti se dhëndër kam e shti. Bash valla si dhëndër u bo. Më mirë më zvene, hiq. Se? Se... Qa që ka me ngërku? O, ku ta qaj ndo një ullë me loqë shumë, të rëngun ka me shafu. Teri këtu, na! Edhe, si ti himi na i losë. O, si ti himi na i losë. Me losë, do ti hishtash? Ba, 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 ba me ato tamaka kalamoqit. Piset njof me tamaka kalamoqit ndorë. Qka me bone? Qka? Hajde po himë ne brenda. Hajde, se dhe kom bo lakër me mishë, adi. Qefti. Po, është i rajë, mirë i vike, ama s'padu. Po, rrijasht të pris helbet, helbet më s'po këthej e taj thivi, piti ka. Kush më re? Po, magari mu i ma magari. A, ma, tu e prit magarin, tash. Mirë, a... Ke dikusha, jo, të nditën s'kesh të pari. O, që që ja unë e isha të harru. Po, ishin dy djema. Djem, dy, dy. O, që pas kanë lipë këtu? Bala, thana, është pia e balës. Balës? Balës, thanë, edhe unë e thash po. E ku, a? Te mullini, thash. Aha. E, po, mirë dhe, a... Emë në taj kalzuna, jo? A, i pyta une, thash kalzom një emna, thash që kur t'vjen burjem t'i kalzoj une kush jeni ju, qka për lypni. Edhe valla, që shumë than, ka dalë tash. Tosi, losi, mosi, dishka, tosi, losi më duket. O, hajna për mi hajna. Që që? Po, shin, krejt. Shka jemër e të. Po, shka fëshin, a fëshin dishka, jo. U, mire e pas ke këqer. Po? Ato më lypën uj. Buj? Uj, mëre, uj, mira, une e kanë lënë vesht këta. Kur gjës jetë uni? Uj, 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 be, më zvikat nita mirë. Po, si jetë uni, une uj t'i bujt. Po, i kemi shet bujt. E, mëre, zot. Uj, lypën. Piti a i njoni, kur pit që a i losi atosi cilike. Hajt tjetëri tash a losi atosi. Dhe shte me mikë me shku me i brikun, hajt, dhe... Me i brikin, po da me vele i brikin. Pasha zotin, po. E, ti? E, po, valaj. Edhe une as një as dy, thash pa, nalu, nalu, ti nalu. Pa? A? E? Unë alë, tha, ha, thash, pima këtu ati brikin. Qashtu, a lart koft. Po, qysh, edhe ma pruni i brikun. Edhe uj, edhe me ta vele i brikin. E, që to me pati. Edhe hajt sa ditën e mirë, pra hajt thash ditën e mirë. Mirë e fki bo. Po qysh. Mirë e fki bo. E, ka dale mërë, a di shka? Po? Ha, kështu arru me t'kallzu edhe këto. Ha. Tu e pi ujnë ata, tash qaj losi, a qaj tosi ke, ku di unë cili ke. Ha, kallzo, kallzo më shtë. Po mirë, nëjse, tash losi, po i dhoj ka tosi ta, tosi losi. O, kallzo, ma. O, vradit shka, po thot. O, vrajt? Aha. Edhe unë e hapë, këqirë të nalë të vallaj, së mu do gëvranë. E kjo tjetëri tash, kjo tosi tash, po i thotë losi tash, losi tosi. Orë s'ka li dhe kaldo! Mirë dhe mirë, prit dhe pak! E po i thotë vallaj u vrojtë shumë, ha?
Ama ne, nesër mrama kemi me kthjell kështo. Kuku këqyru ne, pasha zotin, të shkta. Shvar vransin e bërebe, asni vransin s'ka. Kishte pak, kishte. Qu? Qu shpejt? Ku mërë shko u? Qu shpejt shko, shko në taman, heke, mërë mishin se. Tos pas kanë folbe për kohën, po për mishin. A për mishin a mire, kina. E hajna. Shkova unë. E hajna. Kuku, no. Qashtu ne këtë vedhëm pullet një ka nja. Pas një pull me të menen. O, më rafqë, asje e leoa? Ku më leoa, ma se s'ka uj? Go, une puhi, ti boroje. Ja. Shqip, une e kapi mishin për nalt, se i kam krat ma t'gat, e ti e ishti duqi, se... Jo, une e marrë mishin, duqi, ku i ki duqit? Duqit, du t'esht milona tje se në u pikaj! Qysh marrë duqi, si ki marrë? Po si ku marrë, se t'u... Si t'u hajnë, ku i njës pa duqi? Kë shka me t'mu me më thunë, hajnë. Po, a dyqë unë jam hajnë i ma i malë në krahin këtu, be. Qa ki vjellë, be? Unë ja, po, ty t'kom su mu pa hajnë. Po, ma, ti... Ty pe mu ke marrë zanot, unë e kom vjellë... Pele në satit. E dhinë e sepës, ku shë ka vjellë? Po, le, dhja dhe pele ka ndodhin për shuj se kena orë për mish, tu... Po, të me ongër mish? Po. Hajde me ongër mish. Zëk t'ku, zëk! Për ku e pas kanë vjen? Qyre, mëre me kënë kompun, o tëra! Ku e vjen mëri zoti shpijes mishin e vetë? E kam shehe, në pas kanë diktu e. Në kanë diktu, në kanë diktu, në kanë po, në kanë po dikush. Garanta e gruja vetë, t'injja. A jo, që shu kleki kalamoqa? E tash? Po këtu diqka? Po i mëre nda une. Që këto me po? Unë jam hajt me përvoj, rriti, e marrë mishin, unë. Ka dole. Ti barroje shtu, as miza mos t'i vrite. Eci. Grue. Harrova më të vetë, ku e kem shë mishin ma herët. Qysh më rarrova. A e vire vetë mas tere. Ja, mama, tamo, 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 tamo,
Čuote. Ču. Ave. Čumre. Šta kibe? Po čumre. Ove lemra had flem, pa zoten lemre. Čumre, se shkam vete par ma par. Ča pove? Shkam vete, që im thave ku o mishi. Mishi? Pa e vire vetë më zvere. Čfar mishi me? Unë kam full me ty? Po. Po jo, jerëm, nashta jerëm, ama. Po çfarë mishi, me mishi, që e mishi da... Ajdem me mishin aty, ha? Kum mjera? Ne pas kam vjedh mishin, valla. Valla, i ti ki fajet. Po dhe po, unë i kam fajet. Po ti i ki dhe fajet? Po gjithmon, unë i kam fajet. Po kush kam i pas fajet? Po, tash me ti që ato kanar me vjedh dishka. Ti edhe u i ki dhonë, Allah të koftë. Ebe, ne, hajdo zhebe. A di shka? Ti i ki fajet, po shko zini tash edhe mere mishin kthejen shpi. Po, ha, mi zona, e shka me jo bo? Moha bet me bo. Mure jo, me i tut. Me tut? Po. Po me shka, me tut, me shka me tut. Me shka me tut. Po, me tut. Kur dhe ishe me ble qifte, ti dhe ishe, ja blem pula, blem pula. E, tut e me pula tash. Qa po i përzin pula tash? Po të kejt para që ati shkun. Edhe pulet bile një ka një, na i vedhen. Mere hinin ti lyef tyren mire mirë, edhe vënoj do që rapen vesh, edhe shko edhe gjoj, edhe meri au mishin, edhe bjerët e shpia, edhe hajt ditën e mirë. Me qysh me hin, që rapen vesh, a, si, mu bo si, si ala pak bostani. Mire ki. Halo me, po mire paska tere. Ah, halal i kof. Paska rypu, e paska krypu. Veç, ja paska vlej që hina me vjel, ha? A, shusha. Që mirë paru ishe ti. Më paspa që shkom hy me... Ishin kon gjum. Kon hy hy një kadal. Dhe thash se, kër e kon po edhe gryja vet, edhe hajt të kërhat. A që kumbo? E kumbo zonin si të burrit asaj. Thash, kua miqi se arrova. Ajo më tha, njërëm bëllke. Më tha, që mërë në thes mas dhere. Kalzoja? Qklep, po dhe. Që ti më veqet të dhera, qka ke bon, qka ke bon. Qka kjo? Bala, veç ti gudove me isë, unë s'kisha gudzu. Unë, të kalzova që jam hajt me përvoj. Dhe qalone se kom pas let, ha? Ja, ja. Ja, ja, nuk kanë let me rujt, ja. Kon më drillë që në të trujt. Thash, po qohet për nga ze. I vjallëm, dy qysh shumë a i shishëm për t'vjena. Po t'knosh. E pas ka rëpu e mirë. A, lalë, lalë, i kofta. N'kallë, ha. Shumë e këmë ungarë. Po, halu. O, dhe që kam flijet. O. Nëzet, mishi. Nani, po shatë të më përbaj rove pak. Rove jam pak. Një dy minuta po kodë nga pak, ha? Në anës, unë e grep jam. Ajde, ufku! Me të në dejten, qatë shumë kanë e shtu për ujë që ta, qatë i brigin e grusë asaj, i kisha, kështë në shklëng, i kisha pijë. Uj, vesh pak, ha? Ja, pa, vesh pak, vesh pak, pa i një vesh për vesh pak. Ja, a i shumë. O, Ljos. Ljos! Ollos! Ollos! A, ven? E, qysh do këtë bre Lugati? Lugati! Ik! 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 Au, au, au! E! Natë dreqit! Mishin?
e pas ka mor. E që farë lugati kur një jetë s'kom po. E, unë po me ndoj që... Vesh bala u konë. U vesh ndryshe, vesh me natut. E, pa që farë bale, bala, po vire. Oh. Lugat ke unë e po, është një synje kish pas të kuq. E që bëgja, atë e se po. Në nëm ti mu bala u konë. Po, bala, po kite. E, mire ki. Mire ki e ka bo, o vesh te pëdil, vesh me nëjbo, ne vesh i ka. Vesh me natut. Shkojmë, e di një ullë, shkot. Dalmi, ma shpejt, të shpja balës. Ta këshinë ku bele mishin. Ma shpejt. Për rrim për ati. Jam ka mërë dhesin e mishit, po me trenor, krej, trenor. Ato zvëz në gjatë, une zvëz shmajt. Ato të natë, une zvëz të poshtë. O, më kanë lobe, më kanë dërmu krejt. Ka zë, ku të lobe mishin? O, ti njeri, leje nalë katin e dytë. Aj, mirë. Edhe, hajtë shtriju këtu, ktheje gjumin. Po, po, vëmë se... Ti laj shqit, ta qaj mishin katin e dyt. Edhe me një herë po vi, pritëm pak. Ani. Besheret, besheret, bostoni, ama javë mora. Dërmak jam bombe. O, dërmak jam bombe. O, o, shka bombe. O, ti njeri. O, lem berat. A i zune? O, i zuna be, i zuna be, i mora lem. Ua, e prune shpi. Po, që se pruna ve, që se pruna? Ma të kalzova. A të kalzova? Jo, vala, së më ke kalzu kurqa. Po, që ish më e jo? Ja. Pa, të veta, ku me lënë ti thove, lejnë dhe t'in katë. Kur mëre? Zëto, a
Unë jam ëndër, a ti zhgondra qish. Vallaj, unë e zdi kur gjo. Me ti, mëri ka fol me ti. Jo, jo. Shukur se mësht me pas fol me ti, po. Ha, a i zune? S'pas na fol me ti? Që më mu, që shke fol me mu në të flet? Mishi. Unë si më të dit kur gjo. Ah, mishi. Shka u bumëre? Ne, pas kam vjedh mishin. Që që? Aj, pas shë zotin, ne pas kam vjedh mishin. Oh, aj, jo. Ja. Oh, uf, po kret ti ki fajet, more. Po dhe, po unë i kam fajet, po! Po kret. Kena mu knasë, mi shtë mamë. Ama mu ta mojtë. Po mdo këtë gjesh kushjak, u kun mlika blujtë. Po gjeme shë famit. Dë thos, milika. Po të e pas... Po shëra e kon po me sytë. Po të e pas mishin me milë të abu dalë. Po dhe mi thes jam armi, prit. Po qërë mus mu bon qërë, hajde me hongër me shtë jam... Prit, prit qëtu. Hes në dimon, po hes. Hajde. Hajde. A po shërë një shka? Po, valla, që dy thos mil. A, po një me a? Hes, hes, hajde. Që shkolla? Ku shkolla të uhonu në këtu? Që shkolla? A, ti le gjeki. Kadal. Ku, bardo bore, mërë, hej, si kur dimbër me ku. Shërë. Aja, shkoj me mërë një një thes. Hajde, mi. Shka dole se. A ma thesin të majo, në të... Kujdo thesin? Po që të mërë kje? Që të e lasha dhone? Nelo, ik. Po që të mërë kje se? Po qërë? Kujdo thesin? Hajke hupa? Po ti mërë e fote thesin? Pa lejme kjetë milti të umorë, ta gollë, mili të e pas mishin, qësë dhe sashtë? Sa të livdova, hajni mirë kësherë të thesin? Ja, honë, jam hajni mirë, po ti e të të honë. Jo, ti ki fajt. Jo, ti ki fajt, se hajnë e imurë. A hypa naldone, kuj po të syte? Ti shpitane, unë shpitane mune sante, nuk hyme vjellë. Që të ma ti pruhe? Nuk hyme vjellë mo. Asone mo. O kryme. E fu sytë kur me ti pa. Hiç kur, hup. Pru. Erdhe o njeri, ku meta? O, hera. Au. Po meta të të pritë, u mërdhina, edhe u bona merak. Po ti u bole merak, unë u bona dërmak. Po jam këput bet. Ato vërç në gjatë, unë e vërç shmajt. Kus? Ato hajnat be hajnat, kuja vedha mishin. Po të zhvërç të naltë, unë zhvërç të poshtë. A, e gjete mishin, a? O, ja që e gjete, ja kam vjedh, bajti qysh. Mirja kështë. Edhe kështë ka pëtham. Mere këtë thes me mish, edhe mshej në sanëk, në shtatrina mshej. A mora vesh, mshelen shtatë dryna. Që, qështu? Le këtu. Vetëm se... E, ma gari, më kun... Magari? Magari, Pauli! Po, shuj! Po, pasha zotin, Magari! Në ti shka? Qkoj shpetja, i ki që të dy thosë, që i ka përmi shpinë me të nditën, gjëna. Edhe ta ishej mirë, e mos i ta ishej mirë, kam e mxillë nahër. Se këto hajnët, u pasha zotin, edhe magarin e bojnë pas tërmë. A mërë vesh? Aj, rruj mishin. Po. Qojnë sa në? Pa merak. Aj. Po. Kukunon shka po kruna mërë kështu? Ooh.